Hello? I love you, baby, and if it's mine, oh mine, I need you, baby. Edhe mane, nuk e di kongë. Me ndrize, kështë e vërë, me ndrize. Sko, thot. Na i themi zarë, fua. Po zarë, me. Kështë gëzarë, ta mush ty atë. Dreqe e mush, të po. Bola, dreqe e mush, bësë farë dreqe. Kështë kanë mëse mush, që ata qobo. Qka mërë? A për në tjelë. Unë kështë për të të besforti shtatë zonë, anë e se luë që shë për një reagimë, anë e qa që të të qëmë. Po thëtë, thërë dikë në telefon dhe këndaja një këngë dashurie. Anë i dhe? Bunë të madhe? E bunë asë s'kam zë, për të këndu. Po, pëse unë e koma unë për në atë kënej? Hajtë një këngë. Okej, vynë një telefon. Po i kipa mui, visha ma pagu në bushit. Mre? Mre? Mre ta përbushit. Që mund është me shvizu? Ta shti të shenu me dikur vishen në altë, gjukë, qka kjo? Ku Valentina? Jo, që pa marrë kështë se ka mas nëmbrin. A do në telefonin? Bëspar me me dishën, lutem, slow motion, me suspans. Në qantë. Drejt qantës, qantës, la qantën. Kirin parking të bërë ramizje. Si u bjen me prit ma shumë se një orë. Jo, jo. Hajtë një më kratë parë, shkojna me marketing. Që zdi so, Nik, asë një herë, asë një emision s'ka pas me qitë emër. A s'ka me pas se i motër, se nështë të përna bjen më livdu pak. Po përçanë, se rëzumë. Po asë me emër që, of për i shpejta, shumë. Qa kështë ka bërë ramizi, bësfarë? Po që ako me gde e parkova kjerën, dhe rihina, shumë të fejtë të këtë. E mdo këtë i harove qelë, sa të një tra dy herë më shkurë. Në bërë në me i, vishme gjithë njëre kongën, se... Gjejo, apë të një. Cila dështë të bjene? Ani mu tjetë të në një anglishtë, unikë nuk... A, diqka love story në sen? Nuk kumërë, për ne jemi tapër, pëse... Po, po. Hajde. Love story gjithë qysh. Kur t'ja njës nëja si Brian Adams, atë në që t'i fikuat. Okej, vishë të sekund. Falë një lute. Kratë, sëllëndjot. Vashdojnë me pisetë, më vishderi sot i gjejmë me të vërtet një këngë. Hajde, të këqitëm të në gjejmë. Qështë do? Njërës vështiru, shtiru. Shtiru, po në ditë sot, ditë shtiru. Hajde, që marë ma shpejtë së skenako. Po rizi, se për orës kem të pojnë para emisionet. Po marë, u rizi. E, u rizi. Le u rizi. Po, dhe urizit e benof. Dhe le uriz. Dhe uriz? Sa din kur zena ma të rëndësëshe me bo urizin kështu. Qa keni gatuzet? Dhe le uriz. Dhe me kënaj specialitat kështu që vishë me hajnë familje. Që me aranojna vecit jetën. Veronik? Më s'pët pengojna? Po, o problemi që zdi atë një tekst edhe jam të lyp një. Po, na t'kaldzoj, moj bi. Qka? Qa mi kënua? Every night in my dreams. I see you, I feel you. Tani që shoshtë se... Që ka është një aftën? Ja, ja, shkort, hajtë dhe takë. Të ga gjithë nga tiksit. Leonardo DiCaprio, vizhvërë. Dillë. Bënë në speaker, në loud speaker. Loud speaker edhe afreja, afer mikrofonit. Afer mikrofonit. You do it at me. Të duat, të duat, të duat, të duat, të duat. Ti edin, ti edin mirë. Okej, që ka zdi, ma shumë zdi. Provojnë adhe një harë. Privoj edhe njëherë. Do lë kohë lë fejlët. O, i shko ka ndodhë, me. Ndrej, ndrej në matë nikë. Ki plësh. Atë, vishkemi se i lista e gjo. Alo. Alo. Hello. I love you, baby, and if it's mine, oh mine, I need you, baby. Edhe mane, nuk e di kongë. I love you, baby. Me rëndësi, ure të dua. Hajde krejtë për kësejna. I love you, baby, and if it's mine, oh mine, I need you, baby. To warm this lonely night, I need you, baby. Trust in me when I say. Mira, të dua. A për shërë? Kjo fantastë. Hajtë zemër edhe në ty të dua. Qa shtë të tha? A më të ashtë to? Pojë dhe. Po është e pa imaginushme se qysh jemi zhvillu si shështë një asë të pyrë. Jena në një emision në televizion. Edhe më planë me thirë, dikën, mi a këndu një këngë dashurie. Përveç tejes, kësha kujtë mi këndu. Ska kështë.
Të dua. I dashuri. Hajde. Nesër virale kam u bë kjo kret. Kush? Kush? Kush i dashuria? I dashuria? I dashuri. Mendja hapur. I dashuri. I dashuri. I dashuri. E përshëndesim të dashurin tënde. Faleminderit. I lutem se më pakës në hapur e pije do uj. Hapi e sa tata. As me vetë pëse më po ma këndon. As për cili dhe më po thirë.